qartë. Zoti Gamberi, sigurisht fakti që ne jemi cilësuar shpesh si një shtet i cili garanton stabilitetin në Ballkanin Perëndimor, pritet që të ketë edhe deklarata për marrëdhënien midis Kosovës edhe Serbisë, cilat mendon se do të përcjellë, çfarë mesazhe do të përcjellë sekretari i shtetit Antony Blinken për sa i përket Kosovës edhe sigurisht procesit të dialogut me Serbinë? Zoti Gamberi, nuk e dija më dëgjon? Po. Po. Besoj që raporti i Kosovës me Serbinë është një raport i cili e ka shqetësuar dhe e shqetëson vazhdimisht administratën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës për dy faktorë kryesorë. Pasi Shtetet e Bashkuara të Amerikës, siç e dim tashmë, janë mbështetësit kryesor jo vetëm të krijimit të Kosovës, por edhe bombardimi që NATO kreu mbi Serbinë në vitin 1999, por edhe për shkak të lobimit që ata bën për krimin e shtetit të Kosovës nëpërmjet pakos Atisari, pra një procesi të zgjatur bizedime që kurzua me pavarësinë në 17 shkurt të vitit 2008. Por natyrisht rajoni Ballkani nuk mund të gjejë qetësi nëse një shtet nuk një shtet tjetër që janë premisat e një konflikti të pashpallur. Pra tashmë në traditën e marrëdhënieve ndërkombëtare, nuk ka nevojë për deklarata lufte, por në momentin që një shtet nuk njeh ekzistencën e një shteti tjetër, automatikisht ajo është një deklaratë e pashpallur lufte nëse do të them me terma të tjerë. Po pikërisht fal edhe mbështetjes që kanë pasur Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pra nis të forcave të KFOR-it që përbohen kryesisht nga forca amerikane, po edhe të vendeve tjera anëtare të NATO-s, të Bashkuara të Amerikës po përpiqen edhe veçanërisht edhe me Bashkimin Evropian ta çmimojnë gradualisht këtë terren që prodhon destabilitet në rajon, po edhe më gjerë, veçanërisht në marrëdhënien midis Kosovës dhe Serbisë. Po, ke një komend në lidhje me... Po. Nga ana tjetër, për ta përfunduar, doja të thoja edhe një element tjetër shumë të rëndësishëm, që Shqipëria, në të gjithë ekuacion, po them të sigurisë, brenda rajonit të Ballkanit, për të më gjorë, ka një rol shumë të rëndësishëm për të luajtur, jo vetëm për faktin e marrëdhënies si shtatë të privilegjuar që ka në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por edhe për peshën e ndikimit që ka mbi faktorin shqiptar në rajon, duke qenë se është shteti jam, shteti kryesor më i vjetër shqiptar në rajon, dhe pavarësisht faktit që tashmë jemi përballë një situatë ku kemi dy shtete shqiptare në rajon, do të thoja. Kështu që këtë kuadër dhe sekretari i shtetit Blinken me këtë vizitë ka dhënë një mesazh të qartë që faktori shqiptar në rajon është një faktor që mbështetet mbusisht nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe natyrisht dhe faktorët e tjerë shqiptar në rajon e kanë ndier këtë përkraje dhe mbështetje për gjatë gjithë kohës. Doja një koment në fakt në lidhje me deklaratat e kryeministrit Rama në prag të vizitës së Antony Blinken. Nëse Kosova është në luftë, edhe Shqipëria ka luftë dhe do të jetë në luftë. Në qoftë se i referohet kësaj deklarate, që mund të konsiderohet një deklaratë e solidaritetit do thoja midis bashkombazve, ajo vjen në kuadrin e shumë elementeve të cilat po trazojnë stabilitetin regional në Ballkanin Perëndimor, dhe ky stabilitet, siç e përmenda pak më parë, pikën e tij më të dobët e ka tek marrëdhëniet e Kosovës me Serbinë për shkak të atij asaj rrethane që unë përmenda pak më parë. Janë dy shtete i planuar që për vitin 2008, po ku njëri shtet, si që është Serbia, nuk e një ekzistencën e Kosovës dhe e konsideron si pjesë të shtetit të saj. Të gjitha këto shqetan janë premisa për një konflikt pashpalur, dhe incidenti i vjeqëm në shtator ishte një mundësi për të prodhuar një situatë destabiliteti me aktor jo shtetor, si që janë grupe paramilitare, por që mund të përshkallëzon të konfliktin në një nivel të paparashikuar as nga aktorët shtetore, po as edhe nga komuniteti ndërkombëtar. Në këtë arsye, mesazhi i zotit Rama, dhe pra këtë deklaratë, do ta quaj të fortë që zon për një media kosovare, nuk kupton për krahen dhe gatishmërinë, po edhe është duken e disa iluzioneve që ka pasur
edhe në ligjërimin politik këtej dhe andej kufirit, për marrëdhënie, do të thoja, delikate, shpesh të brishta midis Shqipërisë dhe Kosovës. Thjesht ta përfunduar dhe fjalën kolegut Andoni, unë do të thoja që çdo raport midis Shqipërisë dhe Kosovës, të paktën që për vitin 99, është